Që silloj amandamentesh kemi për gjitha komunat shqiptare. Kërkohen që në 5 milion euro për çdo komunë, këtë rast së Dëniçani, që të shfrytëzohen këto mjete për ndërtimin e rrugëve, rrugicave që ka çdo komunë. Të flasish për infrastrukturën në vendbanimet shqiptare, mund të flasim ditë e natë, pandalë. Gjithçka mungon. Edhe ata që janë rrugë dhe që potentojnë komunat që dhishën për përdis, ndërtojnë rrugë, nuk mund të thuhet atyre rrugë. Ja çdo standard. Se si janë rrugët në për vendbanimet shqiptare, janë në përmes dëshmive, janë gropa e loq. Gjithandej. Kështu fatkesisht i kemi këtë pamje çdo kun e shohim. Pavarësisht se në cilin të vendbanim vim, pavarësisht se ku jetojmë. Dhe kjo kërkesë jona që të ndahen nga 5 milion euro për ndërtimin e rrugëve në për komuna, në këtë rast edhe në komunën e së Dëniçanit, ka të bëjë që sa do pak të ndërtohen disa rrugica që të zbusin këtë gjendën, këtë mjerim që janë komunat shqiptare. Shohim lloj-lloj pozicione buxhetore këtu në buxhet. Shohim investime në projekte të kemi thënë që nuk ka ndonjë shpjegim normal, logjik, dhe që harxhohen shumë të mëdha të mjeteve, dhe asesi nuk kemi pa deri tani që të ndërtohet një projekt si duhet, me gjitha standardet të ndonjë rrugë në vendbanimin shqiptar. Edhe për ato projekte që janë në letër, që ndahen shumë simbolike, ose nuk janë bërë fare, ose që janë bërë janë shkelë e shkollë dhe kanë filluar të rënohen. Në mbamendje vetëm në ngelin fotografit e funksionarëve të BD-s, që për një projekt të papërfunduar dhe të paralizuar asnjëherë, 10 herë shkojnë fotografohen dhe lëshojnë presin shirita. Dhe njëtë në kohë ngele dhe malkimi i përditshëm i atyre që u thënë këtë rrugë. Ndaj tyre. Për komunën e së Dëniçanit janë mëse të nevojshme këto rrugë, këto mjetë. Për shkak se nuk kërkojmë ja për ato për rrugë që i kanë kompetencë komunës së Dëniçanit. Dhe t'i bëje vetë kryetari komunës. Këto mjetë kërkohen për ato rrugë që janë të shumta në komunën së Dëniçanit që nuk janë kompetencë komunës. Janë rrugë regionale. E dim shumë mirë se shumë vendbanime të komunës së Dëniçanit janë vendbanime malore. Dhe për shku deri në ato vendbanime, rrugët tërsisht janë të shkatruara. Dhe kësisoj, duke pas ato rrugë të shkatruara, shumica e këtyre vendbanimeve fatkeqësisht janë të zbrazura dhe vazhdojnë të zbrazë. Sepse kur s'ke rrugë, nuk ke transport publik. Nuk ke asë një zhvillim. E shkatron përfundimisht situatën ekonomikë. A rruga për këto vendbanime, për shkak se e dim atë pjesën e Kashiakës, veçanti vendbanimet malore është zonë që pak me ment me punu pushteti, mund të zhvillohet në një zonë turistikë.
Sepse është zonë shumë e bukur. Ka plot burime të ujit, klima shumë e mirë, shumë e freskët. Dhe mund që zhvillohet në një zonë për turizëm, turizëm alternative shumë era. Po për këtë nevojitën kushte, nevojitët rrugë. Dhe çdo projekt, nëse vini re, të ndëruar qytetar, që ne kërkojmë, janë projekte që ja shojnë hajrin spari qytetarët, pastaj edhe kjo qeveri ja shë hajrë. Sepse janë projekte që e paguin vetën, e kthejn investimin në një afat kohor shumë të shpejt. Dhe përvetë se e paguin vetën, janë projekte që nxisin zhvillim të gjithanshëm, zhvillim ekonomik. Edhe jetesa e qytetarëve do të bëhet më mirë, edhe do të shtohen të ardhurat, edhe shteti do të ketë para më shumë në buxhet. Po, këtë nuk e duan si duket. Pa, se don qeveria, se don bëdia. Për shkak se frigon, nëse vërtet ka një zhvillim të gjithanshëm, prej një infrastrukture deri te shkollimi, atëherë si duket këtë të bëdisi frikohen kësaj, sepse nuk do munden ti mashtrojnë qytetarët. Logjika e sëmurë marxist-leniniste thotë se mazallah më u bëhet jetën mirë popullin tonë. Atëherë s'ka vend për ata. Prandaj, duke investu në stop për interesa vetëm personalet, një grupi klanor caktuar të dhejësisë të bëdis, duhet të vujnë dhe duhet të shkatrohet gjithçka që është në vendbanimet shqiptare, gjithçka që është shqiptare. Kjo është, e themi disa herë, vërtet fatkeqësi. Po gjitha këto fjalet tona janë shumë të pakta nga mjerimi që përjetojmë ne çdo ditë. Është interesante, aty ku përfundon deri në fund të komunës së Kisillavodës, ke gjithçka të ndërtuar, rrugë, ke zonë industriale përplot me fabrika, që hapen me siguri që kanë hapur vendet të shumta të punës, nërsa prej ku fillon komuna e Suniçanit e shet dallimin. Rruga plot gropa, nuk ke ndryshim publik për rreth rrugës, nuk ke trotuar për rreth rrugës, nuk ke asnjë shenjë për rreth rrugës. Pse është lënë ashtu? Është lënë për shkak se s'është investuar as pak, 70 vite. Edhe për 2002-shën edhe ma keq. A gjitha jo pjesa prej ndaljet komunës Kisillavodës nuk ka egzistu ma parë. Po është investuar tani. Sepse kanë dhejtë në brapa shteti, i kanë dikmu biznesit, jenë kryu gjitha ato biznese, dhe jenë hapë vende pune. A vendbanimet shqiptare vazhdojnë mjerimi të shku keqë e ma keqë.